Pak javë pas rikthimit të aleancës për SLS, kryeministri Berisha shigjeton biznesmenin Leonard Koka, si njerëzin që sipas tij ka pagzuar marrveshjen që çoi në ndryshimin e kabinetit qeveritar. Nga përmeti shefi i qeverisë, ironizoi aleancën për SLS, duke e cilësuar atë si koalicionin gjalave ose pakti Koka. Bëj një aleancë me ndërmjetësinë e krye kontrabandistit të vendit, pas ja mbyllëm kanal të kontrabandës, dhe e patëm arrestua atë një 60 vjetë më parë, Nart Koka i futi në krush, u fut në aleancë. U thosht e tjerve që duhet marim dhe Ilirianin, se jemi qeveri, oje qeveri, oje opozit. I me një hershëm ka qenë reagimi vet Leonard Kokos në një reagim për televizionin Ani Report. A i deklaroi se Berisha ka frikë të dalë në debat me Ramën. Le të dalë me mua, nuk ja kam frikën Berishës, është bërë si verlapa, u shpre Koka. Nga ana tjetër, Berisha është ndalur edhe tek shkarkimi antarit të LSI-s nga KQZ. Disa ditë më pari deklarova, se njallat e Leonard Kokos do të ngjelen në fytë. I ngelje para. Prishti, prishti se uja fjallë në nderit një nga një së gjithë se cila. Edhe kësa herë do a ketë shumë të rëndë problemin. Kapitulluar, nuk jam banë të rëqen komisionet nga komisioni zjedhje. Kur mos i këtheni po të doni? Berisha akuzoi Ramën pashtu se ka për alternativë vetëm blokimin dhe mos e njohin rezultatet zgjedhor. Këto komente kreu ekzekutivit shqiptar i ka bërë gjatë përurimit të qeles së punimeve të ndërtimit të rrugës rurale Picar Kolonj Golem me një fond prej 37.7 milion lek nga fondet e buxhetit të qeverisë shqiptare.